Mirë përma miqë, kanë kaluar vetëm disa orë nga një përplasje dronësh dhe raketash midis Izraelit dhe Iranit për çështjen e goditjes që i bëri Izraeli ambasadës Iranit në Damask, duke vrarë një general të lartë të gardës revolucionare Pasdaran. Një përplasje e cila pa dyshim që ka një jehon në mbar botën, për vetë faktin sepse Irani tashmë është një fuqi pak më e madhe se rajonale deri sa ka ndikim të Hezbollahu, Hamasi dhe tek milicia Huthi. Por gjithashtu kemi edhe lajmin në fundit. Beleri kandidohet për deputet në Parlamentin Europian nga Partia Demokracia e Re e Mitsotakisit, së bashku me Pirodhimin, po Pirodhima është një histori e ditur, ka qenë me Pasokun, deputet tash i ka kaluar me Nea Demokratin. Për diskutuar rreth kësaj situate, unë kam të ftuar zotin Roland Bimo, ish ambasadori jonë në disa vende. Zotin Bimo, mirë mbrëma i sardha. Mirë mbrëma, mirë jeta, faleminderit për ftesën. Atëherë, po ju pyes fillimisht teknikisht, zgjedhja e Belerit me siguri kanë për ta vendosur në zonën fituese, nuk e di se si bëjnë këto zgjedhje, janë majoritar apo proporcional, por vendosja e Belerit në një zonë fituese, a shkakton një ndryshim të statusit Belerit në Shqipëri? Për të përcjesh, më falë që nuk për maj do të përcjeshen, po të më thënë edhe sikur Shqipëri se fundantar në Bashkimin Evropian, Gjykata Evropiane do mendoje mirë për pare se të merte një vendim se si do të treton të qështë. Jo me që Gjykata Shqiptare nuk ka të bëfare me Gjykatën Evropiane, kështë qëfar do loj vendimi që të marri Greqia, duke që në shtetë grek apo pjesë e Bashkimit Evropian, nuk ka së ndikim bi Gjykata Shqiptare dhe vendimi që ka marri Gjykata Shqiptare në raport me qytetarin Beleri nuk ka lidhje fare se çfarë bën Greqia, domethënë është ai një shtet shqiptar që ka kryer një vepër penale në shtetin shqiptar, do kryej dënimin siç e ka Gjykata Shqiptare. Do bëjë burgun si burë. Nga në tjetër, kjo qeshja shumë e hidhur, ka shumë hidhësi, brënda, hidhësi në kuptimin që ku, deri ku shkon kursi i pushtetit, të më thënë, edhe për vëndet qytetruara dhe super civilizuara, si Greqia, antare Bashkimit Evropian, njerës vërtet që vi nga një shtet me një kultur të vjetër, të lashtë, të tjera, tjera. Kur vjen puna se e gjitha çështja pushtetit, e gjitha çështja votës, edhe çështja Beleri, pamërsisht se vishet me atë petkun e drejtat njeriu të demokracia e tjera, tjera, në fund fare është luftë për pushtet. Pra, partia në fjalë në Greqi kërkon të marri vota nga i spektër pak më në të djathtë të tyre dhe mbrojnë një çështje që është e lidhur me qarqe ultra të djathta e tjera tjera. Kështu që për mendimin tim është nulë në vojë, nuk ka absolutisht asnjë lloj ndikimi në statusin e zotit Beleri, në statusin aktual që ka dhe në të ardhmen. Më duke që edhe në raport me marrëdhënien midis dy vendeve nuk është se do ketë në një gjest. Nuk le shihet mirë, pa tjetër, kushe dëgjon, por nuk besoj se ka në një pasoj direkte. A ka një, ju e keni qenë ambasador pranë organizave ndërkombëtare, a mund t'i krijoj Shqipërisë kjo ngërçe, një eurodeputet i cili mbahet në burg, sepse kur lexohet nga jashtë, nga sipër, ky lexim bëhet, një eurodeputet mbahet në burg në Shqipëri. Para, kjo që se po thatë, presupozoj një do fitoj zgjedhjet, nuk e tim që do fitoj zgjedhjet. Ka gjithë të drejtën e Zotit që dhe ti fitoj zgjedhjet në qëse kandidon partia, në qëse shbrënda legislacionit grek, po sepse ka një gjithë që më kërcet pak në legislacionit grek nëse janë e gjende që ta pareqesin kandidaturën e tia për deputet në Parlamentin Evropian. Mi edhe do shikojmë që do zhvillohen gjarët, në asnjë problem nuk krijon, sepse tashmë janë shprehur edhe institucionet amerikane, edhe evropiane, që çështja e Beleri është çështje e drejtësisë, nuk është çështje politike. Kështu që në këtë kontekst, përkundrazi, të gjithë ata që do merren me këtë çështje do thonë bravo Shqipëria që po zbaton ligjin dhe nuk po çedon ndaj presioneve politike siç ka ndodhur në të kaluarën kur nga Departamenti i Shtetit apo nga Farnezina apo nga Brukseli nuk kam përtuar të marrin telefon Fatos Nanon në një rekoa, apo dikëtje një rekoa, të i thonë, zotri, shiko se kjo, ajo, se këshu, edhe ka përfunduar në një
siç ka qenë arrestimi i 6 funksionarëve të lartë të PD-s dikur, që u liruan me një urdhër dite famërsisht se kishte një proces gjyqësor etj. Etj. Pra, nga jashtë, Shqipëria ka pasur ka shumë ndërhyrje në sistemin e vetë drejtësisë, të cilat një farë mase kanë ndikuar edhe në atë mungesë stabiliteti në vërtetësi që ka kaluar Shqipëria. Shpresoj që, jo shpresoj, por duket qartë që janë gjerë konkluzionet përkatëse dhe në rastin konkret, për çështjen e Zotit Bileri, dhe nga departamentet edhe nga Brukseli, deklaratat kanë qenë fare të qarta, të sakta, është çështje drejtësisë. Stabilitet shqiptar, apo edhe Greqia i ka humbur pikë të veta, nuk është më ajo Greqia viteve 90 që ishte një përfaqësuese BE-s, që ishte një vend i cili në një farë mënyrë do edukonte Ballkanin se si të shkonte drejt Evropës. Të kështë vështirë të thosha një gjë shumë të sakt, po ajo që mbetet, është diferenca është ngushtuar. Pra në qoftë se dikur Greqia ishte këtu, Shqipëria ishte këtu dhe nga këto pozita kishte mundësi të diktonte, të shti ashtu ullur Greqia është ngritur Shqipëria dhe mbërë barabar, apo është ngritur Shqipëria dhe Greqia ka mbetur po aty dhe mbërë barabar, kjo është një çështje këndvështrimesh. Ajo që duket për momentin është që Greqia nuk është në gjendje të ushtrojë atë presion politik që ka pas ushtruar pa të drejtë në të kaluar. Edhe një herë dua të insistoj të çështja Beleri. Në Bruksel ose në Vjenë ose në selit të tjera diplomatike, në qoftë se një diplomat grek do shkojë dhe do thotë që Shqipëria ka arrestuar një eurodeputet tonin dhe po e mban në burg. Si veprohet? Si veprojnë këta zyrtarët e Brukselit, ambasador? Lexojnë vetëm titullin dhe thonë, oh, Shqipëria, apo i hedhin dhe një sy materialit, janë në DNA të situatës që ka në Shqipëria? Aq sa kuptoj, në momentin që çështjet janë të brendshme të një shteti, interesimi është minimal, pra në qofë se ndodhë një që brënda një shteti, interesimi nga eurodeputetet të tjerë meret i mirë qënë dhe shkon në linjat e partive politike, pra në qofë se personi për cilin për diskutohet i përket një grupim politik, atër a i grupim politik në Parlamentin Europian, me të drejt, pa të drejt, janë shok partije, se të shë dhe mbajnë atë qëndrim që në përputhje me orientimin e tyre, krahun e tyre politikë. Në rastin ku ka të bëjmë me shtetet të tjera që përfshihen, janë njerëz zakonisht kujdesëm dhe fillojnë të marrin mendimin e ekspertëve si është çështja, si është puna, përpara se të japin një opinion. Siç është edhe çështja e Beleri. Rama ka një lloj ndikimi, le të themi, ka një ndryshim Rama nga udhëheqësit e tjerë para ardhës, rritja e Shqipërisë ka ndikuar dhe në staturën e Ramës, kanë ardhur dy herë për shefat e qeverive të komunitetit evropian këtu. Rama ka një aftësi të jashtëzakonshme për të... Sepse e shprehur direkt, do më thënë, për Belerin e shprehur dy ditë para arrestimit të tia. Të kuptojmë, zgjedhja e Belerit ka shumë hije dyshimi. Është zgjedhur vetëm me 19 vota në një zonë ku ka vetëm lapidar, nuk ka kisha. Do më thënë, kjo në zonën e Labris. Lë një shije të hidhur që edhe mund t'jenë blerë votat. Por, me gjitha të Rama dy ditë për para u shpret, do më shohi ta. Për të cilën, nuk di më base dhe gaboj, po mua më kam betu në mëndje që më vonë, vetë Zoti Rama ka thënë që ka thënë dhe ka bërë gjëra për cilat nuk është gjithmonë krenar. Do më dhe ndoshta kjo gjë bën pjesë në ato të cilat, për të cilat ai nuk e ndjen vetën krenar. Me gjitha të, unë do thoshe që prestigji ndërkombëtar i kryeministrit Rama është goxha solid, për një arsye shumë të thjeshtë se në shumicën e rasteve me interlokutorët ai është vetja e tij në kuptimin e pranimit të metave, gabimeve të tjera dhe të avancimit të gjërave që vërtet janë të qarta si drita e diellit, duke qenë për çështjen e Kosovës. Nuk ka munguar asnjëherë të thotë atë të vërtetë që është, Shqipëria do jetë me Kosovën, deri këtu shkon mbështetja jonë për Kosovën apo tjetër. Pra, shpesh të qenit shumë i qartë në mesazhet që jep, e kanë ndihmuar që të jetë shumë i besueshëm me partnerët ndërkombëtar. Po kështu edhe me çështjen Beleri, mundet që edhe vetë prezantimi i çështjes, prezantimi apo shpjegimi i çështjes nga ana e tij, ka bërë punën e tij që shumë si komisioneri Verhaj apo sekretari i shtetit Blinken etj. Etj. Që kur janë shprehur për çështjen, kanë thënë që kjo është çështje e drejtësisë shqiptare. Ka aftësinë që të mos fshihet pasi problemi politik,
për kapital politik për veten e tia, se për të drejtën nuk ka shumë nevojë për kapital politik për momentin me sa duket. E ka menduar një çik në mënyrë naive që Mitsotakë si duke i bërë busin e babait në Dervishan mund ta kalonte çështjen Beleri? Kam frikë se kam menduar pak naive për busin, jo, naive për atë që ne shqiptarët e por sa hyrë në këtë botë demokratike, por sa hyrë në kuptimin e disa dekada, për gjithë se si pak. Po që shumë racionale, duke u shprehur. Ne mendojmë liderat e botës demokratike si shumë parimor, principial, dhe në fund të ditës, në baska që ka i dekadës dhe dhënje marje me ta, kemi kuptuar që në fund të ditës dhe ata janë politikanë të radhës që kërkojnë vetëm të mbajnë pushtetin, apo se të vinë pushtet. Ambasador, prekët edhe një çështje të cilën unë nuk doja ta preknja, por jam shumë kurioz ta diskutoj me juve. Shkon më një herë në Paris në basë Vučićit. Të dyja janë vizitat në niveli të lartë, të pak të nisur nga protokolli francez. Franca i premtoj 13 avion Rafael, Serbis pastaj e ngriu si marveshe vetëm pas pak ditësh. Ndërkohë ka kritika nga vetë Franca përsa i përket sjellje së Albin Kurtit. Mendon që mund të bëjë një zbutje rama të politikës së Francës, sepse le të themi fundi Franca është një fuqi e madhe dhe me sa shtetet e vogla mund të lejojë edhe politika personale duke u nisur nga misia që ka rama me Macronin. Apo edhe këtu dhemi në fushë me real politics. Situata në botë është e atillë që hapësirat e Francës për të bërë politikë dhe geopolitikë janë shumë të ngushta. Në këtë konjunkturë që ndodhet politika botërore, thënë ndryshe në gjithë këtë rikonfigurim të forcave politike, Europa e Bashkuar po konfigurohet si junior partner i Shtetet Bashkuara të Amerikës më shumë se sa pjesëtar në tavolinë. Pra, kur dikur janë pas mbledhur dhe Bashkimi Evropian kishte një vend dhe kishte një zë, tashi duket sikur është vendosur dhe i qëndron mbrapa Shtetet Bashkuara të Amerikës. Në këtë kontekst, Macroni, dhe presidenti Emmanuel Macron, ka gjithmonë më pak hapësira për të bërë politikë. Megjithatë, Franca mbetet një fuqi e madhe evropiane me ndikim në rajonin tonë, në mënyrë të veçantë me ndikim në Serbi, sepse ndikimi sa në Shqipëri duhet të jemi koshient. Unë nuk duhet të kthem anekdotave që qarkullonin në Tiranë kur kam bajtur ambasadorin në Amerikë në 92, se mbase nuk janë të denja për një nëse mund të televizion. Do të thonë që shqiptarët besonin më tepër që Shtetet e Bashkuara të Amerikës sa ke Zoti, do të thonë kur në 92. Kështu që shqiptarët janë popull pro-amerikan, është definuar, është përcaktuar. Megjithë ngatërresat apo devijimet, po themi, për non grata këtu atje, që e kanë mjegulluar pak ato pro-amerikanizmin e popullit. Gjithatë shumica mbetet. Kështu që megjithë, si thash, Franca mbetet një aktor i rëndësishëm dhe vizita e kryeministit është një moment i rëndësishëm marrëdhënies dy vendeve. Por ajo që vërehet është që Serbia nuk është më violina e parë e marrëdhënieve në rajon. Do të thonë pozicionimi i shteteve të Ballkanit Perëndimor që nga fillimi i procesit të Berlinit edhe në vijim, edhe fuqizimi i Shqipërisë sidomos në këndvështrimin e një fuqie soft power në rajon, pa të shikojmë rritja e turizmit, influenca që ka në organizata ndryshme ndërkombëtare, krizë sigurimi ose BE etj. Kanë bërë që një pjesë e mirë e vëmendjes europiane të kthehet edhe në Tiranë dhe do ishte shumë mirë sikur këto si të quajmë konflikte mosmarrëshje, fërkime, keqkuptime me Prishtinën të mos ekzistonin, ose të gjendesh në mënyrë që si thua se rrobat e shtëpisë nuk nderen në bord, domethënë, por lanë dhe pastrohen në shtëpi. Do erishte shumë më shumë fuqinë e elementit shqiptar në rajon. Mos harrojmë që shpresojmë që të kemi rezultate të mira dhe në zgjedhjet në Maqedoni, megjithëse situata duket shumë e polarizuar, shumë e përçar, shumë votat shqiptare do po duket sikur po
Po shpërnda. Po shpërnda e në shumë, do më thëmë. Në ndryshim nga Kurti në fakt ka vepruar si katalizator, qoftë në Kosovë, qoftë në Maqedoni, duke bërë një dobësim të elementit shqiptarë, mendoj unë, sepse një Tiranë që përfaqëson të shqiptarët, gjithë shqiptarët është shumë e fuqishme në arenë ndërkombëtare se një Tiranë, një fuqi shqiptare e ndarë midis Tiranës dhe Prishtinës. Në qoftë se politika dhe diplomacia është refleksim forcash dhe numrash. Po në këtë nuk besoj se hym në debatin Prishtinë-Tiranë, sepse është e njëjta gjë. Në optikën time Prishtinë-Tiranë është e njëjta gjë, mund të jetë Prishtinë, mund të jetë Tiranë, është e njëjta gjë. Okej, po jam barabartë të dyja kur Kurti nuk e dëgjon Ramën ose Rama nuk dëgjon Kurtin, krijohet një problem, mendoj unë. Patjetër. Patjetër. Jemi në këtë pikë, jemi në këtë pikë, kam frikë. Dhe përçarja e faktorit shqiptar gjithsesi nuk është kjo tema, nuk po të kërkoj komend. Jo dashamirës i shqiptarëve ka thënë që dy shqiptar bëjnë tre. Kurse dy perëndimor bëjnë pesë. Kështu që këto vërejtje që na bëjnë armiqt, ne duhet të kemi parasysh të gjejmë mënyrën se si të shoqërojmë ato kontradikta që të provojmë më shumë, provojmë katër. Të multiplikojmë më shumë forca. Ambasador, vim te tema që shqetëson botën. Është konflikti Izrael-Iran, po një konflikt akoma më i madh. Është frika për një zgjerim të këtij konflikti? Është reale. Frika, dhe unë që ditem se si në Shqipëri, ose kam unë për shtypë, maso nuk ndjekun si shduhet situatat, po qoftë shtypi mainstream që quhet televizionet dhe gazetet kryesore, qoftë organet kryesore që merë me politikë të jashtme, si pas me nuk e kanë kushtuar vëmendjen e duhur dhe një ndjekje dhe një pozicionimi adekuat të përshtatshëm në përmasa dhe një shteti shqiptar të vogël dhe të shumë, por gjithsesi si antar i NATO-s dhe me një ndikim në rajon, një antar i Bashkisë Ndërkombëtare me një lloj kontributi në 5-6 vitet e fundit, sepse zhvillimi i situatave dhe sulmi iranian ndaj Izraelit është i pa precedent për nga mënyra e ndërmarjes, organizimi dhe ekzekutimi. Mënyra ndërmarrjes është që për herë të parë në histori ndodh që të nisen raketa nga toka e Iranit në drejtim të Izraelit. Dhe është një vendim tmerrsisht i vështirë, i rrezikshëm që është marrë. Dhe ndoshta do kalojë psikologjikisht është shumë goditës për Izraelin. Shumë i rëndë. Për Izraelin dhe për të gjithë është shumë i rëndë, sepse si thua për të regon që janë kapërcyër disa limite të cilat deri në atë moment Irani është përmbajtur për të mos i kapërcyër. Sikur se dhe vënia dorë mbi anijen me pronar Izraelit që e kanë sekuestruar në gjirin e Hormuzit. Dhe të regon që iranianët kanë arritur një pik, natyrisht duke përfituar edhe nga konflikti në Ukrainë, nga konfliktet e tjera, nga situata në botë, që të tërheqim vëmendjen dhe thotë në prit se ne jemi një fuqi rajonale për të marrë në konsiderat dhe mos harrojmë që mbas sulmit iranian çmimi i naftës i është afruar $100 për barel dhe në qoftë se vërtet do ketë një përshkallëzim do të shkojmë njëherë në $140 për fuqi, çka e fut gjithë ekonominë botërore në një cikël tjetër rritje çmimesh dhe ribalancim fuqie. India del nga loja me fuqi me çmimin e naftës $140 për fuqi, gjithë industria indiane fillon të humbet gjithë atë konkurrencën. Po kështu dhe kinezët e tjerë. Po kështu edhe europianët. Ajo që është shumë për të sjellë në analizë në këtë moment, është një rritje e çmimit të naftës, do të ndikojë në rritjen e çmimit të benzinës në Amerikë, tamam në prag të fushatës elektorale që e dëmton shumë presidentin incumbent, presidentin në detyrë në rizgjedhjen si president. Kështu që nga ana geopolitike, geostrategjike, ushtarake, organizative, teknike, strategjike, sulmi ka qenë i një kapërcim cilësor.
Çka që do të ndjejmë dhe neve, të qëmi benzinës, i naftës, i mardhënjeve... Kjo është ana ekonomike, po ne mund të ndjejmë dhe nga ana ushtarake, mund të ndjejmë dhe nga ana geopolitike, geostrategike, sepse ajo që po frikson shumë njerëz është çka qëndrimi do mbaj Izraeli, do hakmerët, apo... Historikisht, Izraeli nuk ka qëndruar asë njëherë pa këthyër shpullën. Do më thënë, e ka ngoditur, ja u ka këthyër disa fish. Këtu kemi rastin që godet një ambasad, teritori iranian është aji, por e godet një vënd të huaj, nuk godet teritori në iranian specifikisht nga pikpamje geografike, dhe përbalet me një sulm raketa shumë të madhë. A mund të honepsi këtë Izraeli, sepse është një goditje e fuqisë të ti, mos harojmë që paktet abrahamike janë bërë pikëri, sepse Arabia Saudite, Emiratet e Bashkuara e shofin Izraelin si një fuqi që mund t'i mbroj në rast të një sulm iranian. Pikërisht të qëndron rreziku i eskalimit, i daljes nga kontroli, sepse, si që thatë me cilën jam plotësisht dakord, Izraeli që të bonë, e ka dhënë ai goditje në fundit. E ka thënë, është hakmar, e ka dhënë përgjigje gjithmonë. Në ndërkohë që goditja e Iranit ka qenë e kalkuluar në disa plane, me sa më rezulton nga sa kam ndjekur lajmet, që të tre eqë, të tre hëtë në rajon Hezbollah, Hamas, Huthi, kanë qenë një moment, mbasi iranianve ju vra dhe generalin në ambasadat e gjithë thonë, direkt apo indirekt, në qoftë se ju nuk na dilni neve në mbrojtjen e vetë, nuk ekzistojmë dot, nuk mbijetojmë dot. Kështu që hidhuni dhe vetë, dilni në fushën e luftës. Pra, Irani ka ndërmarrë këtë sulm në momentin kur ka ndjerë që kredibiliteti i tij ke proksit që kanë në rajon, po ishte duke u dobësuar. Kështu që si thua, në një farë mënyrë ka qenë një lëvizje e detyruar për të mbajtur pozicionin e vetë. Në këtë moment, themi përgjigjja e Izraelite. Përgjigjja e Izraelite, ndonë se, rezulton që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët kryesor, i thonë mjaftë, se që është i fituar, këtu, etjera, etjera. Po, ka momente që nuk varet më nga kryeministri i Izraelit, po varet nga situata politike në rajon, pra në qoftë se, po themi, zoti Ben Ganzi, që ka tha sot, se kur do japim përgjigjen dhe si do japim përgjigjen, ajo është në dorën tonë. Pra, nuk foli kryeministri, po foli një antar i kabinetit, që do të thotë jo çdo gjë në kabinetin e luftës të Izraelit është aq unanime etj. Etj. Pra, me këtë dua të them që nëse në një moment kryeministri i Izraelit i nevojitet një goditje për karrierën e vet politike, atëherë mundet të marrim me vete edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në kuptimin e mbrojtjes, pavarësisht që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë thënë që ne nuk të ndihmojmë ty për sulm. Po ama kur të fipuna për ta mbrojtur, po çikoj deklaratën e presidentit Biden, thotë që ne do ta mbrojmë Izraelin, e kemi për krahion për Izraelin është ironclad, është e çelikt, është e hekurt. Po mbrojtja nuk thotë që çfarë do lloj goditje hakmarse ne do ta mbështesim. Kështu që ka një lloj fjalësh e cila nga analistët është marrë seriozisht, thonë amerikanët Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë plotësisht dakord që Izraeli të hakmerret. Bile, diku ka ekziston një shprehje që do të le ta konsideroj Benjamin Netanyahu këtë një fitore që arriti ja shkatroi gjithë dronët e tjera të tjera, no? Pra nga ana teknologjia fitoi mbi agresionin e Ayatollahëve e tjera të tjera. Kështu që ajo që po mundojmë të them është siç iranianët vjen një moment... S'kishin nga embanin... Dhe duan godasin, mundet që dhe këta duan godasin. Në duke u nisur nga opinioni brëndshëm dhe nga sinjalet politike që mund të kenë, duhet të godasin për ndryshe autoritetit tyre bie. Ata kam thënë që në qësë godasim, do godasim sajtet bërthamore të Iranit. Kjo mos i konvenion edhe Shtetet Bashkuara pak? Nuk besoj, sepse sa do... Një luft me prokur që... Forca erore superiore që kanë Izraelitët, mesa kam lexuar, dëgjuar dhe komentatorë ndryshëm, Izraelitët nuk janë një gjendje që të ndërmarë një sulm ajror të natyres për të qenë një gjendje të shkatrojnë instalacionet
bërthamore të Iranit, kërkimeve bërthamore në thellësinë e tyre që janë pa mbështetjen amerikane. Dhe nëse amerikanët siç janë deklaruar që nuk do ta mbështesin një forcë hakmarrëse, një goditje hakmarrëse, izraelitët vetë nuk e bëjnë dot. Pra automatikisht bie poshtë mundësia që të goditen instalimet bërthamore të Iranit. Në fakt edhe dikur kur kanë goditur në Irak sajtin e instalimin bërthamor të Sadamit me vështirësi të mëdha sepse ju duhet furnizim majror, por distanca për në Iran është akoma më e madhe. Mos harrojmë edhe nga ana teknike po. Patjetër dhe sado që izraelitët kanë sistemet nga më modernet në botë, edhe më moderne se Sistemet e Bashkuara të Amerikës për mbrojtjen kundër raketë, në suksesin e tyre për të dështuar të 330 raketat, po i fusim gjithanë një kalot dron, raketa balistike, raketa cruise, vetëm njëra prej tyre arriti të penetronte atë rrjetin mbrojtëse, por e pare duhet të thënë që një ndërmarrje, nuk e di si pas lajmeve të rajit, 1.3 miliard dolar aktivizimi i këtyre sistemeve të mbrojtjes, që do të thonë që ose iranianët bëjnë 3-4 sulme si këto i ku buxheti i luftës i Izraelit. Me gjithë se është 25 miliard buxheti i luftës i Izraelit. E kam dy herë gjysmë më të madhe se Irani, për gjithë sësi... Shumë e kushtushme. Po, për një raketë Patriot është shumë e kushtushme se sa një dron që kushton 30.000 euro i Iranit. Dhe në këto kushte... Gjithashtu nuk mund të mbanin, me thasë lexova edhe unë, avionët në ajër, sepse një pjesë e goditën me avion, pa furnizimin e avionëve cisternë amerikan dhe britanik, që qoheshin nga Qipra. Dhe përveç tyre kanë qenë, ka pasur edhe vënde të lindjes mesme, që kanë kontribuar, si Jordania, që kanë kontribuar në rëzimin e disa prej objekteve të sepse shpallën në hapsira i rëzimin dhe. Kështu që është një ndërmarje madhe për të qenë në gjendje të nisesh nga Izraeli edhe të godasësh Iranin. Përveç që ka dhe një element tjetër që shpesh nuk mbahet shumë parasysh, për të fluturuar nga Izraeli deri në Iran ke Siri, Irak, po, që janë vende armike ndaj Izraelit dhe në momentin që ato mbyllen hapsirën ajrore, jo se nuk mund ta shkelësh hapsirën ajrore duke fluturuar shumë më lart, po e komplikon shumë situatën. E komplikon, e vështirëson shumë edhe teknikisht. Dhe pastaj goditja hakmarrëse e Izraelit, mos harrojmë që do të zhvillohet edhe në kuadrin e një situate politike ushtarake, gjeopolitike, gjeostrategjike ndërkombëtare me luftën në Ukrainë, me kontradiktat Kinë-Amerikë për detin e Kinës Jugore, Tajvanit. Pra e gjithë situata është goxha shumë më komplekse që do të këshillonte urtësi dhe ulje të tensioneve. Por si që thamë pak më përpara, shpesherë në politikë dhe në luftë, gjëra dalin nga kontrollit. Do më thënë, kur mendojnë njerëzit sot, se si ka shpërthyer lufta e parë, dhe si ka mundësi që kanë qenë kaq budallënj për arsye tanë që kanë mbajtur në luftë për gjëra koti. Kur tre dinasti ishin kushuri me njëra tjetrën, gjermane, rusa dhe angleze. Mi bëja që ndodhe dhe u gjymtuan gjithë njerëz, u vranë gjithë njerëz, gjithë dëme. Kështu që nuk ka antidot për urtësin të para konflikteve. Janë vetëm që thirrjet e vazhdueshme, natyrisht që ushtrojnë një rol pozitiv edhe nga OKB-ja edhe nga gjithë shtetet. Në këtë rast, edhe ato deklarimet politike nga Shqipëria të kësaj natyre kanë qenë, por mund të ishin edhe më të forta duke mos u vetë kontrolluar si shtet i vogël, shtet pa influencë një tjetër. Po ne jemi antarë i Bashkisë Ndërkombëtare, që duhet të themi atë mendimin tonë. Duhet të ishim më agresiv? Më proaktiv është një shprehje që përdorin. Po duke pasur parasysh ambasador që neve aktualisht kemi në territorin tonë 3000 mujahedin, kemi ndërprerë marrëdhënie diplomatike me Iranin. Mund të na bëj kjo një target të iranianëve? Nuk besoj, sepse... Me gjithë se ata fanë neve e mbyllëm llogarinë, thënë edhe. Qika, ato që kam dëgjuar gjatë ditës sot me, janë disi në prag të teorie konspirative, por konfirmohen nga shumë burime, kështu që mund t'jene dhe të vërteta. Iranianit i kanë dërguar mesazhet e Bashkuarët Amerikës për mes Omanit, por rezulton që edhe për mes Turqisë, që goditja jonë do t'jetë e kësaj natyre.
dhe ne nuk mund të rrim pa I gjuetur në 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 rist që në dorë Izraelit për atë që bëri. Kështu që sulmi jon duhet të jetë. Pra natyra e sulmit ka qenë e dekonspiruar, ka qenë e thënë se si. E vetë dekonspiruar, më duhet. Nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kështu që këtu tash jemi në pragun e teorisë konspirative. Suksesi I Izraelit në azhësimin e raketave, mos kemi të bëjmë me një gjë që dihej se si do vinin, sa do vinin dhe ti e planifikojnë që më përpara se, po gjithmonë kjo mbetet një hamendje pak e egzageruar. Po ajo që tërheq vëmendjen është që Irani kishte nevojë për një show për politikën e brendshme. Dhe më siguri që I keni parë ato festimet në rrugët e Teheranit e një histeri e vërtet, domethënë që tashmë ai është një popull I indoktrinuar në shumicën e vet. Dhe se do sulmi pavarësisht nëse ra apo nuk ra në një raket në territorin e Izraelit, pavarësisht bëri apo s'bëri në një dëm ushtarak. Për iranianët e ka kryer funksionin. Popullët brenda I dhanë të kuptojnë që ne e kryem punën tonë dhe ndërkohë janë kujdesur edhe që të neutralizojnë një goditje hakmarse, retaliation strike nga ana tjetër. Pra, duke gjithë të tjenë rërë në shkretirë, se I dashur, mu kujtuhet të thosha që është në kryet herës një shprehje që më vonë e kam parë që përdorin edhe tjerë, por ne kemi pas përdorë shumë kone komunizmit. Kush kontrolon të kaluarën, kontrolon të tashmën dhe projekton të ardhmen. Edhe në punën e këtyre varet se si tregohen gjërat, të më thënë, të mund, aji Yuval Harari thot, ka për të ngrënë dhe për të jetuar plot nga deti me zde dhe deri në lumin Jordan për 10-15 milion njerës, kështu që sherri nuk bëhet as për shpi edhe as për tokë, sherri bëhet për ca historira që janë ngullur në mëndit e njerësve, këtu e dhe, këtë prasysh Yuval Harari në ato libra dhe vetë, është ku shpjegon konfliktin. Sociologi famshëm, Yuvalit. Dhe, Po I përmend gjitha këto për referencë për atë që iranianët e kanë kryer misionin me këtë. Pra, dëmen në Izrael nuk u shkaktuan, ata I dhanë popullit vetë një ushim në duhur, botës I thanë, si thanë fillim fare, një mesaj që shikoj se ne po të duam qëllojmë nga teritorion në teritorin e Izraelit, që ata janë të kënaqur nga situatet. Mbetet si dohet reagimi I Izraelit? Po, reagimi Amerikanëve, ju intereson Amerikanëve ambasadori një fuqi e tillë në rajon, mos harojmë që deri dje mund të vepronte me këto grupe terroriste, por tregoj që ka edhe fuqi të godasë në distanca të larta. Nuk I intereson, pa tjetër, që të ketë një fuqi që mund të kontrolloj gjirin e Hormuzit, sepse në qoftë se do I kthehemi para një muaj apo dy, Huthi, që në fundë-fundit është një forcë krete pa njohur dhe insignifikant, dhe pa në një insignifikant, po ka ca raketa që ja kanë dërguar nga Irani, dhe vurin kontrol detin e kuq. Që është akoma një milici, nuk ka një shtetë të vetë. Duke I bërë anjet që të marrin rrugën kërë shpresës mirë, rrethe për qarë ka frikës. Mendot është një shtetë të organizuar, të fuqishëm, ka dhe 90 milion banor, me gjitha to armatime që për I shvillon e tjede, gati-gati për disa vjetë fuqi për thamore, të kontrolloj gjirën e Hormuzit, ku dalin 30% e naftës që konsumon bota. Pra, kjo nuk është një interes të askujt, kjo fuqizim I pozitëve të Iranit, në kuptimin e zhvillimeve botërore, por është I realitet që një farë mënyre do duhet merës aqë më tepër në kushtet kur ka një rikonfigurim të forcave në botë, Rusi, Kinë nga Iran dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës nga ana tjetër. Sepse do ishte ndryshen që ose bota do ishte si para 15-20 vjetër, kur kishim atë të ashtuqyëtërin momenti unipolar. Ambasador, të bëj një pyetje të pa planifikuar. Kjo fut në sherë një fuqit tjetër të madhe ushtarake, si që është Egjypti, sepse nxjerrja është lojë, në që ose Huthi blokojnë detin e kuq, ngushtica e Suezit që jep gjysmën e fuqisë gjeopolitike e Egjyptit del jashtëpërdorimit. Po, egjiptianët kanë filluar të si është për e kraj faull, do më kanë filluar të vënë në duke faktin që të ardhurët të tyre po bjen, që se me sa duke të Arabia Saudite së është një gjëndje ati bëj zapë, ta Huthi. Me sa duke të më kujtohet në këto kushtet të ngjashme, kur Shtetet Bashkuara të Amerikës ndërhyjnë në Afganistan në 2003-2004,
ka qenë një shkrim në Foreign Affairs I ministrit mbrojtjes Rumsfeld, që I kërkon të ushtrisë amerikane të transformojë nga ushtri tankesh në ushtri kuajsh. Sepse ti shkon në Afganistan, po tankus të hynë më në punë. Kjo punë është edhe me huthi, të më thënë, në thëmë milicia, me ca raketa e tjera tjera, cilët e shumë vështirë të ndjekësh në kushtet dhe e mëdhaja, si Amerika, Britania e madhe, janë përgjedhur për luft frontale, për luft me avion, nga ajri, këtu edhe. Dhe këtu është forca e të doptit, është një... Lufta asimetrike. Asimetrike. Por që Egjipti mund të janë talë fare mirë? Po, Egjipti I ka mundësit që duke u bërë pjesë e koncertit përbashkët me... Dhe mos kjo e bën Izraelin që të kalojnë në pozita sepse fiton një aleat shumë të madhë të botës arabe si Egjipti, një aleat shumë të madhë të si Arabia Saudite, dhe më thënë mos u vetë godit Irani me këtë loj kërcënimi që po I bën botës sunite me Hamasin, me Hezbollahun, me Huthin? Nga sa kuptoj, Irani është shumë interesuar që të mbaj dialogun, kanalet e hapura dialogut me Turqinë. Dhe një nga antarët e përqësit në rëvëmtare që është informuar I pari për sulmin kanë qenë Turqit. Dhe nuk djetë me sa holtësi janë informuar, numri, orari, etjera, etjera, por besohet që kanë komunikuar me Turqinë për sulmin, natyren, dhe janë lutur, ose janë... Kanë lëndë kuptohet që nuk të kishë mundështim që përse këtë mesajë kalon të dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Në qarë. Kështu që në këtë konfigurim, kam përsemin e Turqit janë edhe më të rëndësishëm se sa Egjipti në komunikimin strategjik më disë palve. Pra në që se Iranin banë të hapura rrugë të komunikimit me Turqinë, Egjipti nuk është largë, se Egjipti me Turqinë kote fundit kanë një dhënje mare shumë të afert me njëri tjetërin. Po e shof me shumë vënd atë që sa po thatë. Egjipti është... I bjen të ardhë nga kanali Suezit, bëhet së bashku me Arabinë Saudite, nuk është më një luft fetare, është tashmë një luft ekonomike. Pa, pa. E tyre. Ndërsa Turqia merë një pozicion të jashtë zakonshëm si interlokutor, duke pasur parasysh edhe Rusinë. Absolutisht. Ambasador, kemi zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe 6 muaj e gjysmë dhe janë zgjedhjet aty, të cilat pa dyshim që do ndikojnë në gjithë kampin perëndimor një herë pa tjetër. Si I shikon ti zgjedhjet? Gjithë kjo, le temi, aktivitet ndërkombëtar I Amerikanëve, ndikon të vetë Amerikanët në preferencat e tyre në zgjedhje? Dhe si e shikon Bidenin, si edhe në Bidenit, ka nëzirë një Amerikë të fort në sytë Amerikanëve, apo një Amerikë të dobet? Në sytë Amerikanëve, është a I që thotë sotë Trump, I cili gjithë ditë nësot ka qenë në sulme dhe ka thënë gjithë shka ndodhë në botë, ndodhë përshka këse Biden është presidenti dobet. President Biden, presidenti dobet, prodhoj 6 tetorin e Hamasit, Biden, presidenti dobet, prodhoj Putinin që sulmon në Ukrajinën, Biden, presidenti dobet, prodhon Iranin që sulmon këto. Sot, zoti Trump, me gjithë kohën me këtë është marë, Biden, presidenti dobet, dhe prandaj ndodhin një të gjera në botë. Sepse në fakt ka ndodhur gjera. Unë po t'jem thot këtë gjera I zgjithë që nese, sa po të zgjithëm, dhe, ajo që thamë pak më përpara, mënyra se si të regojnë gjërat, në base s'kasin gjithë përtet në këmë, në base do ndodhe një sojësi me murin, se sotit Trump u më burë që do bëndë e murin, por nuk e bërit do të për 4 vjetë murin me Meksikën. Për 1 milion arsye, se gjërat që thuen fushati o gjitha realizohen, edhe këto që thuen të ashti që do më daloj luftën Ukrajina, apo do bëjt të dhe bëjtë, nuk e një gjëra që bëhen nga një sekundë në tjetërën, se është një makinerie stërmadhe që është vënë në levizje dhe që ta ndalosh, apo ta devijosh, se punë e aeroplan bajtës në detë që do një hapsirë shumë të madhe që të marrë I këthesën, dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të bëjë një këthesë politike, do kërkonin shumë kohë dhe mundime. Por, retorika, kam përshtimin që një gjitë në kuptimin, dhe Amerikanët duket që janë të lodhur nga angazhimet ushtarake të Amerikës pa fund, nga përshëmë fakti që nuk u votua ndihma, paketa ndihmes për Ukrajinën, që kishtë edhe ndihme dhe për Izraelin edhe për qa problemet tjera, ishtë një paket në 100 miliard dolar, nga 61 për tyre ishim për Ukrajinën, Fakti që nuk u miratua të regonë që ata kongresmen
Izraeli se... ja ka luan në Banak, me siguri, si shqitë së dikur. Pa, ato senatorë që nuk e votuan, kam përshtymin që në fund të ditës, me gjithë parimet e mrekullueshme që mbrojnë, në fund të ditës interesohen se do zgjidhen apo nuk do zgjidhen, dhe duke ndjerë se si reagon elektorati i tyre, kanë qenë më shumë të prirur që të mos e votonin, për më tepër, duke qenë gjithë kohën ndën projektorin e zotit Trump që i thotë jo, dhe në qofë se ata bëjnë një veprim që bie në kundërshtim me atë që projekton Donald Trump, atëre elektorati i tyre ndjek zotrin ish president se sa senatorit. Që është e lidhur me... Do më përshirë të thua që e kanë ndihmuar këto përplasje Bidenin? E kanë ndihmuar në një këndvështrim që një president në luft duket gjithmonë më i fortë se një president në paqe, se është një komandant ushtarak. Dhe zakonisht amerikanët tentojnë të arrizgjedhin presidentin që është në ko lufte, pavarësisht performancës tia. Kujtojmë George Bush Jr. që ndonë se kishte një performancë të diskutueshme, ku erdhi puna vetëm për shkak se ishin në luft, fitojnë në një mënyrë... Madje duke dhënë frymë edhe teoritë konspirative që ndodhi. Të qenit në luftë ndihmon president Biden. Por ajo që mund ta kolapsojë situatën është lufta në Ukrainë. Në qoftë se rusët deri në nëntor bëjnë një breakthrough në front dhe e shkarmoqin në Ukrainën. Atëre, pozita e President Biden të ishte shumë e dobët në zgjedhje. Kështë ati intereson sa më shumë të rezistohet në frontin e lindjes. Ndërkohë në rusët po përparojnë kilometrë në bas kilometri në frontin e Donbasit. Ka një mundësi Biden i t'japi ndihma pa kaluar nga Kongresi? Vështirë. Në momentin në cilin jemi vështirë. Pa tjetër që ka mundësira me operacionet speciale të... Sepse duket që s'kan orex edhe përndimorët që të japin armatim. Problemi është pak më i komplikuar se kaj, sepse kam dëgjuar edhe komente që analizojnë aftësia prodhuese e vendeve të NATO-s, aftësia prodhuese e rusëve, aftësia kjo, aftësia jo, GDP-a këtu, dhe del një Goliath, që është perëndimi, me një David që nga Rusia dhe tashi s'po e mundin dot. Po s'po e mundin dot, sepse mënyra se si funksionon perëndimi është krejt ndryshe, nuk është në letër. Nuk është si Putini që i thotë kjo ndërmarrje të prodhoi këtë, kjo ndërmarrje të prodhoi atë, dhe mbas 2-3 javësh janë të gjithë në rresht dhe qymyri shkon atje ku duhet dhe hekuri shkon atje ku duhet. Këta në perëndim, po nuk u bë tenderi, po nuk u bë projeksioni, po nuk u miratua buxheti afatgjatë, nuk ka ndërmarrës që të hyjë një punë për një muaj dhe pastaj mos ketë më kontratë. Ai do një kontratë afatgjatë. Pra mënyra si funksionon perëndimi me gjithë kapacitetet e jashtëzakonshme që ka. I duhet shumë kohë që të ingranohet në atë që quhet ekonomi lufte. Shtetet e Bashkuara të Amerikës në luftën e dytë botërore kishin kohë ndën Rooseveltin që po përgatiteshin për ta kyçur ekonominë e tyre në ekonomi lufte. Dhe kur erdhi puna më njëherë sapo në luftë kishin gati. Sot në perëndim flitet shumë që të arrisim buxhetin nga 2% kontribut në NATO ta bëjmë 3%, mund ta bësh edhe 5. Mund ta bësh edhe 6. Ti i cakton paratë në buxhet shtetit, por kur vjen puna ke prokurimet nuk i realizon dot. Sepse e para një herë do duhet që generalet të thonë se çfarë armatimesh do duan. Është një proces i jashtëzakonisht i komplikuar. Po edhe Rusia vetë ju desh një vit e sa që të kalonte në industri lufte. Po gjithmonë Rusia për shkak të centralizmit që kanë ka shumë kollaj. Patjetër. Ambasador, Edi Rama e ka më mirë Bidenin apo me Trumpin? Me vëndrin e rregulloi dhe kush në mes anti un ka goxha ndikim në le të themi tek vjerit i, po jo vetëm kaq. Ka një fond investimesh ku më lexoja një ditë një shkrim te Corriere della Sera, i cili thoshte Biden i bën luftën, Kushner i bën paqen, sepse janë fond investimesh ku është mbreti i Arabisë Saudite, Emiratet e Bashkuara, pra ka një paketë prej 3 miliardë eurosh, e cila çuditërisht një ndër investimet bëhet edhe në Izrael në teknologjinë e lartë. Por Rama ku qëndron në gjithë këtë ekuacion? Të kemi përgjigje pak të gjatë 2 minuta me kënaqësi. Unë kam qenë
funksionar relativisht i lartë në momentin në Ministrinë e Jashtme, në momentin kur është diskutuar për reformën në OKB dhe reforma në Kombet e Bashkuara presupozonte që do shtohesh numri anëtarëve të Këshillit të Sigurimit dhe në shtimin e numrit anëtarëve të Këshillit të Sigurimit Bashkimi Evropian mund të kishte një vend më tepër, dhe ishte fjala do ishin gjermanët apo do ishin italianët. Dhe siç ndodh në këtë rast që lobohen edhe ata që janë fare të vegjël, siç ishte edhe Shqipëria në këtë rast. Dhe në një moment kryeministri Fatos Nano, kryeministri Berlusconi arrin dhe i merr një premtim që Shqipëria do mbështeste Italinë. Por ndodhi që shumë shpejt kryeministri Nano i humbi zgjedhjet dhe erdhi në pushtet kryeministri Berisha, i cili kishte marrëdhënie më të mira me gjermanët dhe i tha italianëve që nuk më intereson fare çka ka thënë kryeministri para meje, vota jonë shkon për gjermanët. E gjitha nga pikpamja, nga këndvështrimi profesional, ishte një angazhim i parakoshëm, sepse fakti është që jemi 20 vjet më mbrapa dhe s'ka ndodhur asgjë në atë reformë, kështu që fare mirë Shqipëria mund t'ia kushtonte vetes pse do thoshte pro këtë. Kjo është diferenca, kjo është diferenca me Edi Rama. Edi Rama kur vjen puna ka një intuit, mund të shumë njerëz nuk do të ishin dakord me mua në këtë rast, po un besoj që ka një intuit kur vjen puna për çështje shumë delikate, pozicionohet shumë parimor. Dhe të pozicionuarit parimor për një shtet të vogël në politikën e jashtme është shumë avantazhoze. Sepse në rastin konkret fare mirë, qoftë kryeministri Nano, qoftë kryeministri Berisha, mund të kishin thënë interlokutorëve që po, ne këtu, jemi këtu për reformën e Këshillit të Sigurimit, po ka dhe ca specialistë që do thonë ata fjalën e tyre dhe në varësi nga konvencionet e tyre. Dhe kam përshtypjen që Edi Rama, kryeministri Rama, ndonëse i pyet apo nuk i pyet ato ekspertët specialistë, unë nuk e di të them tashti, se nuk jam aty afër, po që luan sikur i pyet. Pra, luan me dualizmin, me ambiguitetin. Nuk e di a e shpreh qartë, po kap një pozicion parimor në një moment kur problemet janë delikate, e cila i duhet një shteti i vogël kur ekzekuton politikën e jashtme, sepse ti shteti i vogël gjithmonë mund të jetë viktimë influencave dhe presioneve nga një shtet tjetër dhe në momentin që kap një pozicion principal parimor, atëri shpëton presioneve të panevojshme. Ke dhe mirë kuptimin aty, nëse ti voton kundra. E thën më bukur, po. Dhe duke me që se përmëndët Gjermaninë dhe Italinë, jam kurios, shikoni një reaktivizim të politikës italiane në Shqipëri me Melonin, një reaktivizim të politikës italiane në Mesëve me Melonin, ku pikë kyqe që nga koha e Mussolini, le themi, ishe gjithmonë Shqipëria? Dhe po një sëmëndë nga kampi refugjatëve në Lezhë. Ajo që më përnë përshqyve të jeshtë zakonshme është që ku do që shkojnë në për Tiranë dhe gjojë italishtë. Dhe nuk është krejt pa lidhje në kuptimin i interesimi, ka të bëjë edhe me një atmosferë pozitive që egziston në Itali, nga establishmenti, se establishmenti media, politika, gjithë luajnë rolin e tyre në krijimin e një fryme pozitive, misore, etjera, etjera. Kështu që besoj që egziston. Nga ana tjetër, Italia për ishtë vërtetës po esën mirë dhe të esurit mirë ekonomikisht, politikisht, etjera, etjera, këthejt një faktor i avancimit të interesave të tyre. Për shumë, më rezulton që në Afrikë janë më në avancim, nërkoj që franceset janë në tërheqje, italianët janë në avancim, me atë mënyrën e tyre i qikë më të bukur, më ndimëse për komunitetet, me doktor, me ujësjelës, me etjera, etjera. Dhe janë, nuk shikohen si fushi koloniale, po si benevolent, si një element mirësie në kështu që ndjehet. Nga në tjetër, më duket që ajo që e pun të dukshme këtë gjë është rënja e Gjermanisë, është e frikshme. Është efekti Scholz, apo edhe vetë ekonomia Gjermane, apo vetë Amerikanët nuk doni një Gjermania ishtë fortë? Gjitha nga pak mund jenë faktor që ato që ledzoj rritecmimit gazit ka bërë që industria e Gjermane ose të emigrojt hiki nga Gjermania gjevënde ku qëmimi në regjit është më i lirë si pasoj deindustrializohet, nuk kam industri për nda vëndit, s'kone në një vënd tjetër. Ose humbet fëqin konkuruse. Dhe duke rënë
fuqia prodhuese, GDP-ja etj. Etj. Bie edhe influenca në ju shikoni që ka një rënje në Gjermani. Po, në... po, po, është evident. Në edhe në teatrin ballkanik të neve? Jo dash, tek neve jo, por në shkallë evropiane, botërore, është e dukshme. Dhe ndoshta zgjedhja janë akoma larg, duhet duan edhe një vit, vit e gjysmë që të bëhen, por nuk ka të bëjë vetëm me zgjedhjet, është edhe tendencë botërore në kuptimin e rialokimit të mënyrës se si qarkullon energjia, se si janë burimet e energjisë. Pra, në qofse deri dje kishim një Rusi stabil, që furnizonte Evropën me një gaz relativisht të lirë në çmim, dhe një Europë konkurruese në botë, një Kinë që prodhonte dhe një Amerikë që konsumonte, dhe duke sikur everybody happy, do më thënë, gjysmë botës punonte për gjysmë tjetër furnizonte, dhe pa pritme su pa që nuk ishin gjërat dhe kaq stabil, sepse Kinezët po merrin gjithë teknologji në rrugë jo të rregullta, po merrin burime financiare etj. Dhe e gjitha u pa që ishte jo sustainable, jo e qëndrueshme në afatgjat, edhe që duhesh rregulluar kursin. Ambasador, juve thatë në fillim të emisionit që dikur ishin Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Tash ka kaluar Shtetet e Bashkuara dhe mbrapa Bashkimi Evropian. Është më mirë për ne? Unë isem nga fakti që 27 zëra je është më vështirë ti bësh miqë sësa 20 vetëm. Kjo është pyetje pak me disa nën stresa, sepse në kuptimin në qoftë ne do e lëmë njan ëndrën ton të antarësinë në Bashkimin Evropian, kjo situatë është mrekulli për neve. Në rast se jemi ende në ato që mendojmë që Bashkimi Evropian dhe për mendimin tim, ëndra e Bashkimit Evropian, jam shumë dakord me një thënie të kryeministit Fatosnano dikur që thoshte ne duam antarësinë në Bashkimin Evropian për të shpëtuar veten tonë nga vetja jonë. Do të thënë për t'u ankoruar në një bashkësi vlerash demokratike, të lirisë, rregullash etj., e cila është një mbishtres që të garanton atë që ti mendon se është e mirë për ty. Kështu në këtë këndvështrim është jo në interesin ton që Bashkimi Evropian të kthehet në një fuqi të dorës dytë në arenën ndërkombëtare. Besoj fort në këtë të dytën, që do them tashi, që edhe për stabilitetin botëror, do ishte me shumë interes që Evropianët të ishin në gjendje jo të impononin, po të paktën të artikulonin më qartë se kush janë interesat e tyre. Gjë që nuk ndodh për momentin, mbase gaboj unë, nuk i ndjek ashtu si duhet, por nuk më rezulton që Gjermani, Francë, Itali, Poloni, ka një kakofoni në momentin kur shprehin interesat e tyre, sidomos në raport me sa po ndodh në Ukrainë dhe në Rusi. Ambasador Gjimo, faleminderit që jeni me mua sot. Faleminderit juve për ftesën. Faleminderit juve që na ndoqët natën e mirë.